Besimtarët katolik në Kosovë janë njoftuar për vdekjen e famultarit të kishës katolike Shnandaut, Don Kelment Spaçi, meshtari i cili nderoi jetën në moshën 63 vjeçare. Njihet gjerësisht për kontributin e tij të jashtëzakonshëm gjatë luftës së fundit në Kosovë, ku shërbeu si mburoj për popullatën civile në zonën e Pejes. Gjatë viteve 98-99, Don Kelment Spaçi e shndroi kishën e Glloxhanit në një strehë për qindra banor shqiptar që përndiqeshin nga forcat serbe. Sipas dëshmive të banorëve të asaj kohe, ai doli personalisht para militantëve serb për të negociuar lirimin e civilëve, duke deklaruar se populli ishte i pafajshëm. Në këtë kishë nuk u strehuan vetëm besimtar katolik, por edhe muslimanë të shumë nga fshati dhe rrethina, për të cilën meshtari u bë garanti jetës në momentin më kritike të ofensivave. Një nga veprimet që la zhurmë në kujtesën kolektive të asaj zone ishte vendimi i tij për të rënë kambanave të kishës për të njoftuar kohën e iftarit dhe syfyrit për bashkëkombasit musliman gjatë muajit të Ramazanit. Edhe pse u morën në pyetje nga forcat serbe për këto sinjale, ai arriti të shmangej rrezikut duke mbrojtur vëllezërit e tij të një gjaku, ku nismi i tij mbetet një nga shembujt më unik të solidaritetit ndërfetar në historinë e luftës në Kosovë. Vdekja e tij ka ngjallur reagime të shumta nga krerët fetar dhe politik në vend, të cilët e kanë cilësuar si një humbje të madhe për kishën dhe atheun.